Presidenti i Serbisë Aleksandar Vučić do të qëndroj sot dhe nesër në Shkup ku do të takohet me kryeministin e Maqedonisë Veriut Zoran Zaev dhe të Shqipërisë Edi Rama në kuadër të nismës për bashkëpunim të njohur si mini Schengen. Gjatë qëndrimit në Shkup, kryeministri Zaev dhe Rama do të marrin pjesë në forumin ekonomik të bashkëpunimit rajonal të organizuar nga odat ekonomike të Serbisë, Maqedonisë Veriut dhe Shqipërisë me 29 korrik. Presidenti i Serbisë njoftoi javën e kaluar se emri iniciativës Mini Schengen do të ndryshojë në forum ekonomik rajonal në Shkup dhe se do të nënshkruhen tri marrëveshje, si dhe se korsitë e shpejta do të bëhen në pikat kufitare për kalimin më të shpejtë të njerëzve nga rajoni, siç janë korsi speciale për njerëzit nga Bashkimi Evropian në hyrje të vendeve europiane. Ambasadori në largim i Bashkisë Europiane Sam Fabrizio deklaroi se asnjë kapitull i ri i negociatave i pranimit me Bashkinë Europiane nuk është hapur në Serbi brenda një vit e gjysë për shkak të pandemisë së koronavirusit dhe ndryshimit të metodologjisë, por ai shtoi se është i bindur që Serbia do të shkojë përpara deri në fund të këtij viti, raporton Tanjugu. A e përsëriti për radio televizionin e Serbisë se dialogu me Prishtinën është një element kryesor për pranimin e Serbisë në Bashkinë Europiane, duke theksuar se Brukseli po bën gjithçka për të bërë këtë të suksesshëm. Rundi i fundit të dialogut ishte mbase më i vështirë nga të gjithat. Dy palët duhet të angazhohen për të. Dialogu është një element kryesor për stabilitetin e rajonit dhe praninë e Serbisë në Bashkimin Evropian. Ekziston një interes i madh që dialogu të ketë sukses dhe Bashkia Evropiane po bën çmos për të arritur këtë, theksoi Fabrizio. Deputeti italian dhe kryetari i grupit parlamentar të miqësisë me Serbisë dhe Italisë, Paolo Rosso, deklaroi në një intervistë për Kosova Online se Italia është një lojtar i natyrshëm politik në dialogun midis Beogradit dhe Prishtinës. Si shteksoj ai duke pasur parasysh autoritetin e Italisë dhe reputacionin ndërkombëtar të kryeministit Draghia, Italia mund të krijojë një ekuilibër afatgjatë. Me fjalë të tjera, kjo do të ishte një mundësi unike për të identifikuar një zgjedhje që nuk ndëshkon dhe vlerëson kur identiteti shoqëror, fetar, etnik dhe historik të vendeve në zonë, pa Russo. A i theksoj se mini Schengeni duket si është iniciative pare zgjuar, një hap drejt hapjes e plot dhe të pak kushtëzuar të kufive balkanik për mallra, shërbime dhe njerëz. Drejtori i zyrës për Kosovë dhe Metohi Petar Petku ish deklaroi se vazhdojnë persekutimi sistematik i të këtyrës së vetme në Gjakov Dragica Gashish, banesa se cilës është hyer dje. Në një njoftim për shtyp, Petku ish theksoi se Gashish, kur u kthye nga klina ku po viziton të motrën e saj, gjeti apartamentin e thyrë, një kamerë sigurie dhe një router interneti ishin vjedhur nga banesa, se bashku me sende tjera personale si dhe gjithë ushqimin që ajo kishte. Drejtori i zyrës për Kosovë dhe Metohi theksoi se nga smimet që po prieton Dragica Gashish dita ditës pasoi drejt për drejtë mesazheve politike nga Prishtina dhe opinioni shqiptar, në të cilat perceptohet kthimi i gruas serbe në banesën e saj në Gjakov si problem, por jo kërcënim për thyrje dhe gjuajtje me gurë që është ekspozuar vazhdimisht. Analisti politik Fadil Lepaja për Kosova Online vlerëson se administrata e re amerikane nuk i jep shumë rëndësi marrëveshjes së Washingtonit, por që këmbgulja për alizimin e saj vjen nga Beogradi, i cili sipas tij tregon Prishtinën si një palë të papërgjeshme të përmbushjen e detyrimeve të saja. Lepaja është i mendimit se Serbia nuk respekton asgjë për të cilat ka rënë dakord dhe kjo është arsyeja pse po zhvendos përgjegjësinë në Kosovë, duke shtuar se kryeministri Albin Kurti po bën vetëm atë që është në interes të Kosovës. Lepaja deklaroi se Kurti njohu ndikimin e dëmshëm të nismës mini Schengen, e cila ai beson se nuk është në frymën e vlerave europiane, por është një mjet për dominimin ekonomik të Serbisë. Kuvendi i Kosovës po mblidhet sot në lidhje me projekt ligjin për alokimin e buxhetit për vitin 2021. Të hënën me 2 gusht, kuvendi do të mbajë një seancë të re ku pritet të diskutohet për 100 ditë të para të punës së qeverisë pas çështjeve parlamentare dhe deklaratave jashtë rendit të ditës. Në këtë seancë pritet të shqyrtohet projekt vendimi i qeverisë për krijimin e institucioneve të operës së Kosovës si institucion i shërbimit publik.
Kosova është e rrezikuar nga lloji i Delta koronavirusit sepse numri i qytetarëve të vaksinuar nuk është i larta, infektologu Ilir Tolaj në një intervistë për Ekonomia Online. Unë mendoj se Kosova bëri mirë në valjen e mëparshme të pandemisë, një përqindje e madhe popullsisë kaloi mese ose pa simptoma, tha Tolaj, duke shtuar se vaksinimi është mbrojtja e vetme kundër koronavirusit Delta dhe mutacioneve të tjera të koronavirusit dhe se 60% të vaksinuar do të ishte mbrojtja më e mirë. Për shkak të nxehtësisë tropikale në pjesën më të madhe të vendit është shpallur paralajmërimi i kuq meteorologjik, i cili është në fuqi dhe deri në 39 gradë Celsius pritet të jetë në pjesën më të ngrohtë të ditës.